Deutschkurs für Albaner. Präsentiert von Kirchka Rest Deutschland. Niveau A1 1. Lektion 19. Wie spät ist es? Sascht Ora. Es gibt eine offizielle Uhrzeit und eine umgangssprachliche Uhrzeit. Existon një mënyrë zyrtare për të shprehur orën dhe një mënyrë e gjuhës së përditshme, pra jo zyrtare. Die offizielle Verwendung unterscheidet sich im Deutschen von der gesprochenen. Përdorimi zyrtar në gjermanisht ndryshon nga përdorimi i gjuhës së përditshme. Die Fragen nach der Uhrzeit lauten: Wie spät ist es? Oder wie viel Uhr ist es? Pra ekzistojnë në gjermanisht dy mënyra për të pyetur për orën. Të dyja pyetjet përkthehen sa është ora. Përgjigjet e më poshtme janë në formën zyrtare. Es ist 7 Uhr. Ora është 7 e mëngjesit. Es ist 19 Uhr. Ora është 7 e pasdites. Fjalë për fjalë përkthehet ora është 19. Pra gjermanët për të thënë ora është 7 e pasdites, thonë ora është 19. Es ist 7:25 Uhr. Ora është 7:25 e mëngjesit. Es ist 19:30 Uhr. Është ora 7:30 minuta pas dite, pra 19:30 minuta. Andere Uhrzeiten. Es ist 19:55 Uhr. Es ist 18:45 Uhr. Es ist 16:40 Uhr. Es ist 9:35 Uhr. Pra në gjermanisht, për të thënë orën në formën zyrtare, lexohen numrat njëra pas tjetrës. Pra, 19:55 minuta, 18:45 minuta, e kështu me radhë.
Umgangssprache. Jargon, ose quaj përditshme. Shumë e rëndësishme është të njihni formën jo zyrtare për të thënë orën, pasi është forma që do të dëgjoni më shpesh në Gjermani. Es ist 7. Është ora 7, pra përdoret si për orën 7 të mëngjesit, ashtu dhe për orën 7 të pasdites. Fünf nach sieben. Stadt e 5 minuta. Zehn nach sieben. 20 nach sieben. 7:10, 7:20. Viertel nach sieben oder Viertel acht. Viertel nach sieben, sagt man in Westdeutschland. Viertel acht, sagt man in Ostdeutschland. Të dyja variantet përkthehen 7:01. Viertel nach 7 përdoret në Gjermaninë Perëndimore. Viertel 8 përdoret në Gjermaninë Lindore. Fünf vor halb acht. Stadt 25 minuta. Pra, përdoret si për mëngjesin, ashtu dhe për pasditën. Halb acht. Shtat e gjysëm. Nëse ora është 7:29, pra shumë afër me orën 7:30, themi kurz vor halb acht, pra shumë afër me 7:30, pothuajse 7:30. Fünf nach halb acht. Stadt 35 minuta.
zehn nach halb acht oder 20 vor acht. Stat e 20 minuta, ose 8:20. Zehn vor acht. Fünf vor acht. Tet pa diez, tet pa pes. Viertel vor acht oder drei Viertel acht. Panjacek. Viertel vor acht përdoret kryesisht në Gjermanin perëndimore. Drei viertel acht përdoret kryesisht në Gjermanin lindore. Megjithatë, ndarja nuk është e plot, mund t'ju ndodhë që në Gjermaninë lindore të dëgjoni viertel vor acht, ose në Gjermaninë perëndimore të dëgjoni drei viertel acht. Kemi përgatitur gjithashtu një ushtrim të shkurtër. Shkruani në koment orët e më poshtme. Mund t'i shkruani si të keni dëshirë në formë jo zyrtare ose në formë zyrtare. Noch etwas Zeit? Dann empfehlen wir euch unsere Social Media Kanäle für mehr Videos und andere interessante Inhalte. Genießen, teilen, abonnieren. Duke ju falendëruar për shikimin, ju ftojmë të abonoheni në faqen tonë YouTube, si dhe të na ndiqni në komunitetin tonë Facebook dhe Instagram. Mirë të gjofshim në leksionin e ardhshëm.